إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Është mësimi i 79 në kapitullin e edukimit nga libri Sahihu Targhibi wa Tarhib. Data e këtij mësimit është 13 Muharram 1444, 10 gusht 2022. Tema për sot është at-tarhibu min taswir al-haywanati wat-tuyuri fi al-buyuti wa ghayriha. At-tarhibu min taswir al-haywanati wat-tuyuri fi al-buyuti wa ghayriha. At-tarhib pra është tema në palajmërimin e rrezikut të fotografimit apo pikturimit të kafshëve, shpendëve në shtëpi dhe jashtë saj. Al-Qasim al-Mushtarak, përbashkëta këtyre gjërave të ndaluara, janë gjëra të cilat janë me shpirt, dhawati arwahin, me shpirt. Nuk lejohet pikturimi i tyre apo fotografimi i tyre. Hadithi 3052 an Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal, inna alladhina yasna'una hadhihi as-suwara yu'adhabuna yawm al-qiyamati yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Rawahu al-Bukhariu wa Muslim. Në këtë hadith pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, innal ladhina yasna'una hadhihi as-suwara, ata të cilët i bëjnë këto skulptura, piktura apo foto. Fjala suwar, nga origjina e kësaj fjale, këtu ka lindur ihtilafi nëse aparati fotografik, fotot që nxjerr, janë pjesë e këtij ndalimit apo jo. Shumë nga dietarët bashkohor kanë diskutuar për këtë çështje. Ajo që është më afër të vërtetës është se kjo fjalë përfshin të gjitha llojet e pamjeve për gjërat që kanë shpirt. Qoftë ajo pikturë, pra e bërë me dorë, e skulpturuar, pra e gdhendur, apo e fotografuar, apo e qëndisur. Lidhewati arwahin, për gjërat e cilat kanë shpirt, kjo është muharrame, nuk lejohet. Inna alladhina yasna'una hadhihi suwar, ata të cilët i bëjnë këto pamje, këto figura. Fjala sura do thot pamje, do thot figurë, sot përshtatet me kuptimin fotografi, skulptura, i përfshin të gjithë. As-sura është paraqitja. Ata të cilët i bëjnë këto paraqitje, këto pamje, yu'adhabuna yawm al-qiyamati, ndëshkohen ditën e kiametit, yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, u thuhet atyre që ringjallini këto që ju keni krijuar. Nga shkaqet e ndalimit, do thotë ka edhe të tjera, është se këto janë wasilatun ila shirki, janë shkak të cilat çojnë në shirk.
Kjo vësile është nga arsyet e cila bën të pa konsiderushëm diferencimin midis asaj që bëhet me dorë, gdhendet, qëndiset apo bëhet me aparat. Ky është argumenti që kanë dhënë dietarët, të cilët e kanë përfshirë këtë ndalesë. Sepse ekzistenca e kësaj pamje është wasiletun ila shirk, siç ka ndodhur tek historia në të cilën na tregon Allahu Azza wa Jall një pjesë prej saj në Kur'anin Kerim me popullin e Nuhit alayhi salam, të cilët donin në formë kujtimi të kujtonin rijalun salihun, njerëz të devotshëm, të cilët kur i shikonin ata kujtoheshin për Allahun, për devotshmërinë, dhe erdhi atyre shejtani dhe i nxiti duke i thënë që ju bëjnë disa skulptura këtyre njerëzve të devotshëm që ti kujtoni dhe vendosini ato në vendet ku ata qëndronin. Që në këtë lloj forme ti kujtoni ata dhe kujtimi i tyre ju nxit ju për devotshmëri. Me kalimin e kohës ata filluan ti adhuronin. Dhe na tregon Allahu subhanahu wa taala për shirkun e tyre në Kur'anin Kerim. Që që kjo vepër është vërtetuar dhe saktësuar se kanët wasileten ila shirki, është mënyrë mjetë në shirk. Jo vetëm në atë kohë që njerëzit mund të cilësojnë kohë të lashta, por në vazhdimësi. Dhe në kohën tonë të ashtu quajtur moderne, një gjë e tillë është wasiletun ila shirki. Madje shumë njerëz ju shrikun, bëjnë shirk Allahu subhanahu wa taala me këto skulptura, foto, pamje të cilat i ka. I madesa i vendosin në makina. A nuk i vendosin në për makina fotot e atyre të ashtu quajtore të shenjt dhe vendosin foto. E shikon në mas në Itali, vendosin një foto dhe një personit me mjekër, thotë ky është filani. Foto është, as nuk është bërë me dorë, as nuk është gdhendur, as nuk është skulpturuar, a është veprimi tyre ibadetun, adhurim. Kështu që kjo vepër kanët wasileten ila shirki qadimen, u la të zalu ke dhalike ila ljaumi. Kjo gjë ka qenë mjetë shirku, vepër e cila i ka quar njërzit në shirk, në shumë shekuj e kohë më parë dhe vazhdon të jetë e tillë deri në ditët tona të ashtu quajtura moderne. Kjo është një nga arsyet e tahrimit të tasvirit, të bërjeve foto, të bërjes skulptura, piktura për gjët që kanë shpirt. Inna alladhina yasna'una hadhihi as-suwara yu'adhabuna yawm al-qiyamati yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ata të cilët i kanë bër këto pamje, këto figura, do të ndëshkohen ditën e Kiametit dhe do të thuhet atyre, ringjallni atë që ju keni krijuar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi tjetër, wa ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min safarin wa qad satartu sahwatan li biqiramin fihi tamathilu. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam talawwana wajhuhu wa qala ya Aisha ashaddu an-nasi 'adaban 'inda Allah yawm al-qiyamati الذين يضاهون بخلق الله
Kultu faqatta'nahu faja'alna minhu wisadatan aw wisadataini. Wa fi riwayatin qalat dakhala 'alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa fil bayti qiramun fihi suwarun fatalawwana wajhuhu thumma tanawala as-sutra fahatakahu wa qala إن من أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يصورون هذه الصورة وفي أخرى أنها اشترت نمرقة فيها تصاوير فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخل فعرفت في وجهه الكراهية قالت فقلت يا رسول الله أتوب إلى الله ورسوله وإلى رسوله ماذا أذنبت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بال هذه النمرقة فقلت اشتريتها لك لتقعد عليها وتوسدها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة فيقال لهم أحيوا ما خلقتم وقال إن البيت الذي فيه الصور لا تدخله الملائكة رواه البخاري ومسلم حديث 353 عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ترغون رضي الله تعالى عنها شكثان قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر Erdi pejgamberi alayhi salatu wassalam nga udhimi. Wa qad satartu sahwatan li biqiramin. Dhe kisha mbuluar një cep të shtëpisë. Sahwa vjen me kuptimin e diçka që edhe në shtëpi e kësaj kohe ndodhet, hapësirë në mur ose një pjesë aneks. Diçka aneks ose diçka e hapur në mur ku vendose le temi gjëra të nevojshme. E kishte mbuluar me perde këtë aneksin ose këtë hapësirën në shtëpi e kishte mbuluar me një perde. Qad satartu sahwatan li biqiramin, biqiram me sitar. Fihi tamathilu. Në këtë kishte piktura. A copë e bërë me dorë në të kishte piktura. Falemma raahu Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, kur e pa pejgamberi aleyhi salatu wasallam këtë perden me piktura në të, talawwana wajhuhu. Talawwana wajhuhu e përshtasim e gjuhën shqipe i ndryshoj fëtyra. Talawwana, fjalë për fjalë dhe dhëtë ju bo fëtyra me ngjyra, pra i ndryshoj fëtyra nga mërzitja për çka pa. Wa qala ya Aishatu ashaddu an-nasi adhaban 'inda Allah yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqi Allah. I ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, o Aisha, njerëzit që më shumë ti do të ndëshkohen yawm al-qiyamati tek Allah subhanahu wa ta'ala janë ata të cilët ngjasojnë me krijimin e Allahut. Pra janë ata të cilët bëjnë punë, të cilët kërkojnë të ngjasojnë me atë që Allahu krijon. Yudahun, janë ka për qëllim bëjnë një vepër në të cilën duan të ngjajnë krijimin e Allahut. Dhe ne në shprehjet e sotme vazhdon të quhet thotë krijimet e artistit filan. Dhe mbahen pikturat më të shtrenjta, ato të cilët të duken që janë si të gjalla dhe qiten me shifra maramense vetëm për pjesën e dimensioneve që ka fotoja, forma se si e she këndi i shikimit ka për tyre që nga cili do kënd që ta shohë është duke si kur ajo po të she ty në këtë pun që ata bëjnë përpiqen të ngjasojnë kujt. Ata shprehen vetë me gojën e tyre dhe thotë, kjo është krijimi im, dhe thonë që
është reale, sikur të jetë në realitet. E Allah subhanahu wa ta'ala këta njerëz të cilët bëjnë këto vepra, në të cilat kërkojnë t'i ngjasojnë me veprat e tyre, me bërjen e tyre, asaj që Allah subhanahu wa ta'ala ka krijuar. Kjo arsye e ardhur në këtë hadith është nga arsye të tjera për të cilat ndalohet pikturimi, fotografimi, skulpturimi i gjërave që kanë shpirt. E para ishte ajo që tham, enha wasilatun ila shirk, që është shkak për në shirk, dhe e dyta është se në të ka çfarë mudahatun li khalqillah. Ka ngjasim, kjo është një vepër e cila ti do të thotë me anë të sajt po përpiqesh ta bësh si të jetë origjinale, si të jetë reale. Ajo që ti quan origjinale dhe reale është ajo çka Allahu Azza wa Jalla ka krijuar. Ti me përpjekjet e tua, rritje të cilësisë të punës apo të aparaturës që ti bën, kërkon të arrish atë që Allahu Azza wa Jalla ka krijuar. Kjo është një nga arsyet pse një vepër e tillë është ndaluar. I cilësojmë këto arsye për të ditur se kur të prekim këtë temë, nuk duhet i harrojmë arsyet e ardhur në hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Se ndonë në një pjesë mungon një arsye, po i nuk mungojnë të gjitha arsyet. Qalet fe qatta'nahu fe gja'alna minhu wisadeten au wisadetejn. E prem, atë perden, e ndau në dy pjesë, dhe bëri nga kjo perdja, jastëk. Një thot ose dy. Këtu linë pytja, atëre lejon fotot të jastëku, përgjigja është jo. Nëse vjen argumentosh me këtë hadith, se perdja kishte fotografi në të, kishte piktuar në të, dhe u prej në dy pjesë, dhe u bën prej kësaj perde, një apo dy jastëk. Këtu nuk ka në të argumentim se fotot lejohen në jastëk. Kur themi që fotot lejohen në jastëk, ajo foto e vendosur në jastëk, vendoset në çfarë forme prizmi? Vendoset në formën e karames, e nderimit. Ajo që ka ndodhi nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila mori perden dhe e preu në dy pjesë dhe bëri prej sajt një apo dy jastëk, ishte në formë të krimin, dërimi për fotot që ishin në atë perde, apo ishte thjesht mos Allahu subhanahu wa ta'ala, mos dëmtimi i qurja dëm e kësaj copë. Dhe formën se si u bë, nuk theksohet në të që ishte figura e ruajtur, apo jo. Për kundra si kuptohet që e ndam në dy pjesë. E ndam në dy pjesë. Dhe nuk ishte në formë të ndëruar. Nga kjo, marim disa, se tema e fotografisë ka shumë meselet të tjera në vetë vetën e sajtë. Me trajtimin e këtyre haditheve përpiqem që të vendos disa thekse në disa pika të cilat i hasim gjatë ditës. Prej dietarëve ka që e kanë marrë si argument nëse foto ndodhet në këpuc, nuk ka të keqe. Përse më nëse të këpucët shkruan një emër i cili nuk pranohet në islam si emër, ekzistojnë disa marka, emrat e të cilave janë emra pagan, simbolet e paganizmit, shirkut, kufrit, mosbesimit. I vendosin ato në robe, në ushqime. Njëri ju du t'i largohet saj pjesë.
duhet t'i eliminoj. Sidomos në rrobe e cila qartë të regon se kjo është, do të thotë një formë nderimi ose konsiderimi të kësaj, duke injoruar krejtësisht origjinën e kësaj gjë. Por disa nga dietarët kanë bërë diferencim nëse kjo është në rrobe apo në këpucë. Në këpucë është kanë thënë është mumtehane. Ai që e ka bërë të këpucë është vetë ai që e nderon këtë kompani dhe nuk e shikon ai si pjesë të mos nderimit apo të poshtrimit vendosin e këti emrit të këpuca. Dhe përderisa ka këtë status të këprodhuesi i kësajt, i cili e personatë, e përkrahatë dhe ndjekatë kultur, atëre dhe të këpërdëruesi duhet marri të njëjtin gjykim. Kështu që nga ky hadith edhe mund të merret edhe mund të mos merret. Ajo që kuptohet është se nuk mund të themi që një foto lejohet vendosja e saj në tapet sepse ajo shkelet më këmbë. Përderisa shkelet më këmbë, ajo nuk është. Ky është një nga kuptimet që mund të mungojë. Por kemi edhe hadithe të tjera në vazhdim këtë hadith që theksohen kuptime të tjera nga shkaqet e ndalimit të këtyre figurave në ambientet apo bërja atyre. U fi riwajetin kalet dekhala aleja Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam u fi lbejti kiramun fi hisurën. Në një transmetim tjetër thot hyri pejgamberi aleyhi sallatu wasallam në shtëpi, kisha në të perde në të cilën kishte piktura, fotografi. Fatalawana wajhuhu thumma tanawala sutra fahatakahu. I ndryshoi fytyra, e mori perden dhe e preu atë, ndau. E hoqi do thot atë perden dhe fahatakahu do thot e hoqi atë perden. Thumma tanawala sutra fahatakahu wa qala dhe më pas tha inna min ashaddin nasi adhaban yawm al-qiyamati alladhina yusawwiruna hadhihi as-suwar. Më shumë ti që ndëshkohen ditën e kiametit njerëzit janë ata të cilët bëjnë këto piktura. Wa fi ukhra, në një transmetim tjetër tregon thotë anha ishtarat numruqatan fiha tasawiru. Këtu thekson që ka bler një jastëk, numruka është jastëku. Në të kishte foto. E pa pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe doli tek dera, nuk u fut në shtëpi. Dhe thot fa'arafat fi wajhihi al-karahiyata. E kuptoi pejgamberi alayhi, e kuptoi Aisha radhiyallahu ta'ala anha se pejgamberi sallallahu alayhi wasallam ishte i pakënaqur, kishte diçka që e urrente. Kalet vë kultu ja Rasulullah e tubu ila Allahi wa ila Rasulihi ma dhe e thneptu. Pra pëndon të këllahu subhanahu wa ta'ala, pëndon të këllahu azze wa gjell wa ila Rasulihi. Kjo është pëndim të këllahu, pëndimi është të këllahu azze wa gjell. Nërsa këtë pëndim ja shfaq dhe deklaron si besimtare, si bashkëshorte pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se jam e penduar madha e dhneptu. Bindje të plot pa e kuptuar ende se çfarë kishte gabuar. Pejgamberi alaihi salatu wasallam i tha ma balu hadhihi numruqati, ç'është ky jastaku? Fa qultu ishtaraytuha laka li taq'ud alaiha wa tawassadha. E kam bler për dy që ti të ulës apo të mbështetesh tek ajo. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha inna ashaba hadhihi suwar yu'adhabuna yawm al-qiyamah. Personat që i bëjnë këto piktura, këto pamje, do të ndëshkohen ditën e kiametit, fa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Do të thuhet atyre ringjallin, ringjallini këto që ju keni krijuar.
Dhe gjithashtu tha, innal bayt alladhi fihi suwar la tadkhuluhu al malaika. Shtëpia në të cilën atë ka fotografi, pamje, piktura, skulptura nuk hyn në të melaikët. Është një nga arsyet e ndalesës. Ky është hukum tjetër. Pra mbashkimi i këtyre haditheve, transmetimeve na jep një numër me ahkam, pra, disa ahkam, nuk kemi vetëm një hukum. Përveç e kjo është wasilet unë i lë shirk, mjet e cila ka quar popuj e njërës në shirk, është në gjasimi asaj që Allahu Azza wa Jalla ka krijuar, dhe tjetra është se nuk hynë melaikët në atë shpi në të cilën ka në të fotografi apo qenë, si shka arë në transmitim tjetër. Hadithi 3054, wa an Sa'id ibn Ebil Hasan, kale gja rajulun ila ibn Abbasin radiallahu anhuma, fa kale inni rajulun usawiru hadihi suara, fa eftini fiha, fa kale lehu udnu minni fadana, ثم قال أدنوا مني فدنا حتى وضع يده على رأسه وقال منبئك بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفسا تعذبه في جهنم قال ابن عباس فإن كنت لا بد فاعلا فاصنع الشجرة وما لا نفس له رواه البخاري ومسلم كاني برسون عبد الله ابن عباس ده يقاتن هون بوي كتو بيكتورات سكولتورات اكيشتي سي بروفيسيون ما تا هاند بوك ما تا وشيهش فافتيني فيها مي برجيجه نتا سي سي تا بوي ايثا عبد الله ابن عباس افرو افرمي A ju afrua, i tho, afro afrmeje. U afrua derisa i vendosi dorën e ti mbi kokën e ti. Dhe i tha, do të tregoj atë që kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kam dëgjuar pejgamberin aleyhi salatu wasallam, do thot, kullu musawirin finnar. Kullu musawirin finnari. Gjdo person i cili bën këto skulpturat, të fotot, është në zjarë. Ju që alulehu bi kulli suratin, sa uoraha, me gjdo figur, piktur, skulptur që aje ka bërë, do t'i bëhet një nefs, të adhibu hu fi gjehennem, do t'a ndëshkoja të në zjarin e gjehennemit. Kale ibn Abbasin, fe in kun të labud dhe fa'ilen, nëse me pa tjetër, donë që ta bërsh diçka të tilë, fësna i shëgjara, vama la nefse lehu. Atere, bëj pëjmë, dhe gjërat të cilat nuk kanë pra shpirt. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi në librat e tyre të sakta. Qari qal kuntu inda ibn Abbas id ja'ahu rajulun fa qala ya aba Abbas inni rajulun inma ma'ishati min san'ati yadi wa inni asna'u hadhihi at-tasawira. فقال ابن عباس لا أحدثك إلا ما سمعت رسول الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعته يقول من صور صورة فإن الله معذبه حتى ينفخ فيها الروح وليس بنافخ فيها أبدا فربى الرجل ربوة شديدة واصفرت وجهه فقال ويحك إن أبيت إلا أن تصنع فعليك بهذا الشجر وَكُلِّ شَيْءٍ لَيْسَ فِيهِ رُوحٌ. Në një transmetim tjetër të Buhariu, thot isha të Ibn Abbasi, pa Abdullah Ibn Abbasi, i erdi një burë dhe i tha, duhet jabna Abbas, jo jabna Abbas, jabna Abbas, është gabim kjo. Inni rajulun inma ma'ishati min san'ati yadi. Jam një person që jetoj ushqem nga puna e dorës time.
Unë bëj këto skulpturat, këto pikturat, jam piktor. I thot Abdullah ibn Abbasi, unë nuk do të rregoj ty asgjë tjetër përveç asaj që i kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të thotë. Çdo kush i cili bën një skulptur, piktur, Allahu azza wa jall do ta ndëshkojë atë person derisa të difuzoj shpirtin e saj, pra do të jetë ndëshkimi i vazhdueshëm derisa të difuzoj shpirtin e saj. E ai nuk i fut dot shpirtin asaj. Kështu që ndëshkimi do të jetë i vazhdueshëm. Wa laysa binafiqin fiha abada. Nuk i fut shpirtin kur asaj gjëje që ai ka skulpturuar apo pikturuar. Fa raba ar-rajulu rabwatan shadidatan wasfarra wajhuhu. U acaru, u nervozua ky person, nuk e pranoi këtë të vërtetë dhe u zverth në fytyrën e tij në shenjë pra u fry, u acaru sepse e kishte dashuruar atë lloj pune, atë lloj fitimi dhe kjo është pjesë e fitness në jetën e njerëzit. Kur i bjen dashuria e asaj që Allahu Azza wa Jall e ka ndaluar në zemrën e tij, kjo shkakton rrjedhimisht refuzimin e të vërtetës, e cila është nga format se si paraqitet kibri, mendimallësia. Uaj hake, gjori ti, mjeri ti, nëse refuzon, pra nëse me patjetër do ta bësh një punë të tillë, atëherë bëj pemë e gjëra të tjera që nuk ka shpirt në to. Hadithi 3055 nga Ibn Abbas, Ibn Mes'udi radiallahu ta'ala anhu, قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون رواه البخاري ومسلم مس شوم دي ندشكون ديتن قيامتيت يان اتا تش بين سكولتورا بيكتورا فوتوغرافي حديث 3056 Fotografi, përshtatja e musawirun me fotografi, dhe thot është në varsin të shpegimit të fjales të suir. Pra nëse pajtohesh me këtë, e përkëthen kështu. Nëse në të kundërten, që ndronë ke skulptura dhe piktura, si që e thamë që është diskutim që është prekur prej dekadas në lidhje me këtë pjesë. Hadithi... Thot, inë shetë dhe nasi adhaba një mëllë kijame, njëzit që mësë shumë dhe ndëshkohen ditën e kiametit, janë atatët si dhe të bëjnë piktura, skulptura, figura të gjërave që kanë në to shpirë. Të sëtëm Bukhariu dhe muslimi. Haditit 3056, anebi Hurerat radiallahu ta'ala anhu kal, semihtu Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam je kul, kal Allahu ta'ala, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذَهَبَ يَخْلُقُ كَخَلْقِي فَلْيَخْلُقُوا ذَرَّةً وَلْيَخْلُقُوا حَبَّةً وَلْيَخْلُقُوا شَعِيرَةً رواه البخاري ومسلم ابو هريره رضي الله تعالى عنه thot se ka dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wassalam të thotë se ka thënë Allahu subhanahu wa taala pra është hadith kutsi kush është më i padrejtë se ai që shkon e mendon se krijon si krijimi im. Atëherë le të krijojnë një grimc, le të krijojnë një far, le të krijojnë një shajër, një elb. Gjëra që janë më të vogla nuk kanë mundësi t'i krijojnë, ajo më të krijojnë njerëz apo kafsh. Ata nuk ndëshkohen e se krijojnë. Ata meritojnë ndëshkimin se tentojnë të krijojnë dhe garojnë në arritjet e tyre të quajtura prej tyre me kërnari krijim në vazhdimësi brez pas brezi të quajtura krijim, krijimet e mia hapin le themi panajir me krijimet e veta ashtu i cilësojnë dhe mburën kush e kush e ka krijimin më real më të mirë ata nuk ndëshkon se krijuan. Se nuk kanë mundësi të krijojnë, se ata nuk krijojnë dot as gjën më të vogël.
Por ata meritojnë ndëshkimin dhe ndëshkohen dhe janë të palemuar për ndëshkim, tentativa e tyre për të bërë diçka të tillë dhe madje pëlqimi i tyre me veprën e tyre, saqë ata e quajnë vetë dhe kënohen me të krim. Hadithi 3057 an Hayyan ibn Husayn qala qala li Ali radiyallahu ta'ala anhu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an la tad' suratan illa tamastaha wala qabran mushrifan illa sawaytahu rawahu Muslim wa Abu Dawud wa at-Tirmidhi. Hayyan ibn Husayn thot më ka thon Ali radiyallahu ta'ala anhu, a don të dërgoj ty, pra të ngarkoj me detyrë me të cilën më kanë ngarkuar me atë detyrë mua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos le asnjë skulptur, piktur, vetëse tamas të fshish shenjat dalluese në fytyrën e saj, hunda, buza, syt fshihen, do thot pjesa e fytyrës. Wala qabran mushrifan illa sawaytahu, as var të lartësuar vetëse e sheshon atë. Pra nuk lejohet lartësimi i varrëve. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadithi 3058 wa an Abi Talha radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tadkhulu al-mala'ikatu baytan fihi kalbun wala sura. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk hyn melaiket në atë shtëpi në të cilën atë ka qen apo fotografi. Nga pikat që trajtohen në diskutimin e nëse fjala sure përmban fotografin apo jo, është se personat që e kanë shpjeguar fjalën sure, piktur apo skulptur, dhe nuk e kanë quajtur fotografin pjesë e surës, të ndaluar në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, nëse i pyet dhe i thonë në mur kanë vendosur një fotografi, thotë nuk hyn me laiket. Atëherë, nëse kuptimi, flasim për dietarët e konsideruar në fetavat e tyre, ato dietarë që kanë thënë se kjo çështje nuk është shumë e vjetër, ka dekada, ndoshta edhe 100 vjet dhe më shumë, që është dukur dhe janë trajtuar si çështje, por në kohën bashkohore këto 30-40 vitet e fundit është trajtuar në mas çështja e fotografisë. Dietarët të cilët kanë bërë diferencim se kjo nuk është foto e ndaluar në hadith, ka thënë që këto fotot nuk lejohet të varen në mur. Dhe kjo e bën çështjen, do thotë pjesa që këto foto nuk vendosen në mur, do një argument. Cili është argumenti pse nuk vendosen? Innal malaikata la tadkhulu bejden fihi kalbu ala sura. Pra, kjo të ky hadith është quajtur sure, të kë hadithi tjetër që merë ndalimin e surës e ke përjashtuar nga emërtimi sura. Nëse do themi që kjo nuk quhet sura, atëherë kjo nuk ka pengesë vendosur në mur. Kjo do të ishte mendimi, por këtë nuk e thonë dietarët që kanë bërë këtë diferencim. Dhe për këtë arsye, çështja është shumë delikate dhe don kujdes dhe devotshmëri që njeriu të zgjidhë më të mirën, më të afërmen me të drejtën dhe devotshmërinë. La tadkhulu al-mala'ikatu baytan fihi kalb wala tamathil. Nuk hyn malaikët në shtëpi në të cilën kanë atë qen e as skulptura. Hadithi 3059 an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qal wa'ada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Jibril wa'ada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Jibrilu
sallallahu alaihi wasallam an yatiyahu faratha alayhi hatta ishtadda ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa kharaja falaqiyahu jibril fashaka ilayhi faqala inna la nadkhulu baytan fihi kalbun wala sura rawahu al-bukhari. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma tregon se pejgamberi alayhi salatu wasalam kishte takim me Jibrilin alayhi salam dhe u vonua Jibrili në ardhin e tij. Kjo gjë e shqetësoi pejgamberin alayhi salatu wasalam shumë. Doli pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe e takoi Jibrilin. Jibrili i ankua duke i thënë: "Ne nuk futemi në shtëpinë në të cilën ka në të qen apo fotografi, skulptura, piktura." U kuptuam me këtë fjalën surën, varësi të bindjes që ke, do ta përkthesh fjalën. Por jo më kot vendosa theksin e atyre atij kuptimit që kanë ato dietar të nderuar, të respektuar, të konsideruar nga pasuesit e hadithit pejgamberit alayhi salatu wasalam, që kanë bërë diferencim që thot lejohet fotografia ta bësh, po ta ruash në sirtar, mos ta kesh të hapur. Sepse të thot nuk hyn me lajket. Dhe për tyre shehu jon Sheikh Abdul Qadir Arnaudi, Allahu më shëroft, këtë mendim ka pas. Por diferencimi midis kësaj dhe asaj quhet diferencim ma'al fariq. Domthon diferencim me ndryshim. Nuk mund të bësh dot diferencim kur dy gjërat janë të njëjta. Janë të njëjta. Kjo të jetë ndrysh, kjo të jetë ndrysh. Pse nuk hyn me laiket? Pra nëse nuk do ta zgjidhshim këtë mendim. Pra unë mendoj që nëse këto fotot marrim atë mendimin që e thashë ka pas shehu rahimahullah, që këto fotot bëhen por ruhen sirtar, ruhen në një vend, në një album që mos të jenë të dukshme se ndryshe nuk hyn me laiket. Arsyeja, nëse të themi që kjo lejohet, ku i çojmë këto hadithe të cilat i lexuam më parë, nuk bëjnë pjesë. Atëherë nëse nuk bëjnë pjesë këto, atëherë s'ka pengesë si vendosesh në mur, në tavolinë, në ambientin ku ti rrit. Ka pengesë. Se nëse i përjashtove nga hadithet e mëparshme, duhet të përjashtosh edhe nga hadithet e tjera, sepse nuk janë të njëjta. Do të thotë sepse janë të në i njëjti emërtim është. Dhe nuk mund bësh dot ndryshim. Nuk di sa u kuptu baza. Më pas vjen çështja nëse video është e njëjtë me foton apo jo. Dhe kjo han diskutim shumica e dietarëve, për këtë arsye kjo temë ka shumë fetava të ndryshme. Prej dyre Sheikh Al-Albani rahimullahi ka parë të gjitha pa përjashtim të ndaluara. Fetva e Sheikh Al-Albanit është islam. Është më e saktë. Do të thonë më e sigurta. Shumë e sigurta. I është përmbajt tekstit të hadithit në formën do të thotë që e përmban gjuha dhe shpjegimi i selefun as-salih, ajo metodë. Dietarët e cilët kanë bërë përjashtime tek video nuk e kanë quajtur si diçka e cila është e realizuar. Është thjesht diçka e ruajtur, por jo e finalizuar. Edhe në mesin e kësaj gjithashtu ka ndarje të tjera në mesin e dietarëve. Pra, thot, i kanë përjashtuar nga gjykimi i ndalesës, por kanë thënë që nuk bën të varë në mur. Kjo diferencimi, pra lejueshmëria e bërjes me ndalueshmërinë e shfaqjes, kjo lloj ndryshimi në gjykim nuk përputhet me tekstin e ardhur. Pjesa tjetër është që e kanë ndaluar veprimin, qoftë, domethënë të mbuluara në album apo jo të mbuluara, por kanë lejuar videon, sepse videon nuk e kanë quajtur si diçka e cila ekziston. Në momentin që ajo shfaqet si figurë, si pikturë, atëherë këtu vjen pjesa e saj. Atë pjesë e kanë quajtur thjesht ruajtje. Ruajtje të
ruajtje të këtyre pamjeve, të cilat më anë të lenteve, më anë të pasqyrave, kanë arritur fiksimin e një skene të caktuar. Kështu e kanë shpjeguar, pra, të kjo pjesë janë kapur për lejimin e videos. Por se ky përjashtim han diskutim. Ky përjashtim han diskutim dhe nuk është se është i dobët si mendim, është goxha i fortë si mendim, si përjashtim, por Sheikh Albani nga ana e intizamit, sistemimit të formës së argumentimit e ka kap fjalën nga fillimi deri në fund. Në të kundërtën e këtij mendimit, mendimi në anën tjetër, pra mendimi i kundërt 100% me mendimin e Sheikh Albanit, do të ishte lejueshmëria e gjithë këtyre fotove, sepse nuk janë to të qëllimshët në hadith. Por është ndaluar skulptura, piktura, ndërsa këto janë thjesht bllokimi hijes, siç e kanë quajtur këto dietarë, të cilët e kanë gjykuar si të lejuar, por të ndaluar shfaqjen e tyre. Ka qenë hapsul dhil, bllokimi i hijes, si një pasqyrë. Ti shikosh në pasqyrë, pamja e cila është pasqyrë, ajo është. Pra, nuk është se është bërë diçka shtesë, nuk ka në të dorë njeriu diçka. Nuk po zgjanëm më shumë ke kjo pjesa. Kemi folë dhe në një nga mësimit më përpara me detaje. Por doja që ti theksoja si pika me që ishin të rënditur të gjithë hadithit bashkë. Hadithit 3060, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atani Jibril alaihi salam fa qala li ataytuka al-bariha fa lam yamna'ni an akuna dakhaltu ila annahu kana 'ala al-bab tamathil wa kana fi al-bayt qiramun sittrin fihi tamathilu wa kana fi al-bayt kalbun فمر برأس التمثال الذي في البيت يقطع فيصير كهيئة الشجرة ومر بالستر فليقطع فيجعل منه وسادتين منبوذتين طوطآن ومر بالكلب فليخرج رواه أبو داود الترمذي والنسائي وابن حبان والترمذي وقال حديث حسن صحيح أبو هريرة رضي الله تعالى عنه بيغنبي عليه الصلاة والسلام قطن ما أردي جبريل عليه السلام دمثا أردام برام dhe nuk hyra për shkak se më ndaloi të hyja, se gjeta në derën e shtëpisë figura, kishte në shtëpi një perde në të cilën kishte në të piktura, dhe në shtëpi kishte qen. Urdhëroi që të kputet koka e skulpturës në shtëpi, pra e pikturës që ishte, dhe të bëhet në një të jetë në formën e një peme, marrë formën e pemës, sepse ka në hadith tjetër ar-ra'su sura, koka është fotografi. Pra nëse është skulptur i kputet koka, nëse është piktur i fshihet pjesa e kokës, jo vetëm dy syt, po pjesa e kokës, ar-ra'su sura. Umur bi sitri faliqata fa yuj'al minhu bisadatayn manbudatayn tutaani. Dhe urdhëroi që perdja të kputet, të bëhet dy jashtëqe të hedhura, manbudatayn të hedhura, të cilat shkelen, pra nuk kanë atë kërame, nuk kanë atë nderim. Umur bil kalbi falyakhruj, dhe urdhëroi që qeni të dali, pra mos tjetë. Hadithi është tek Abu Daudi, Tirmidhiu, Nesai, Ibn Hibani, në sahihun e tij dhe Tirmidhiu, dhe ka thënë se hadithi është hasan sahih. Hadithi i fundit të temën, hadithi 3061, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju 'unqun min an-nar yawm al-qiyamati lahu 'aynani tubsirani wa udhunani tasma'ani wa lisanun yantiq yaqulu inni wukiltu bi thalathatin biman ja'ala ma'a Allah ilahan akhar wa bi kulli jabbarin 'anid wa bil musawwirin.
e khrujo unukun min e nari jo me l'kijamati. Del të të një pjesë e zjarit, nga zjari ditën e kiametit, i pjesë si qaf, nga zjari jo me l'kijamati ka dy sy dhe dy vesh, të cilat dëgjojnë, dhe gju e cila flet, dhe thot se jam ngarkuar për ndëshkimin e tri grupe njerëzish. Pra ato që kanë bërë shok Allahut në adhurim, për çdo që bar anit tiran i pa drejt mendjemal, u abil musawirin, dhe ata që bëjnë skulptura, piktura, apo fotografi. Jo është dhe fundi i mësimit për sot. Subhanak Allahumma, bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.